Një vllazni dinjitoze ishte ajo që u paraqit në përballjen me Laçin, ndonse në fushë kundërshtare, ku qbluhet drejtuar nga Çetipi Osmani, nuk kanë dashur t'ia dinë teksa e ka nisur ndeshjen me Sun, duke ushtruar presion në portën vendase, ku vetëm aftësitë e portierit Daj Sinani kanë evituar golin në portën e Laçit. Pjesë e këtij presioni është edhe një moment i dyshim penaltie në favor të vllaznisë, kur gruda pengohet në zonën kurbinase, por arbitri Hamiti nuk është i mendimit për 11 metrash. Ndërkohë nga ana tjetër, në një aksion të laçanëve në dy luftimin e sulmuesit vendas me portierin Çarri, Hamidi tregon gishtin tek pika e bardhë dhe penaltisë, ku çeblut reagojnë duke mos qenë dakord as pak me këtë vendim të arbitrit, por ndërkohë penalti është ekzekutuar me kapitenin Sergio Uikaj, që kalon në avantazh Laçin. Pas mbytjes së pjesës së parë 1-0 për Laçin, e dyta nis zhvrullshëm për Kuçeblut, ku brenda 5 minutash zhen golin e barazimit me anë të Arivodës. Vllaznia vazhdon të luajë mirë dhe pas shënimit të golit duke regjistruar raste të tjera shënimi, ndërto edhe një shtyllë pingule e tronditur nga mala. Megjithatë, goli i dytë dhe i avantazhit nuk del në drejtë për Vllaznin. Nga ana tjetër ka një tjetër bilbil të dyshim nga ana e gjyqtarit Hamiti, por këtë radhë penaltia akorduar nga gjyqtari Lezhian anullohet nga vetë ai pas verifikimit të pamjeve në VAR. Me gjithë këmbgulje të Vllaznisë për të gjetur golin në avantazhin, minutat e fundit të kretë ndeshjes janë për kurbinasit, të cilët rrezikojnë më shumë. Gjithsesi, pas 6 minutave shtesë, Hamiti vërsh edhe për mbylljen e gjithë ndeshjes, duke fiksuar barazimin 1-1, barazim që e lë Vllaznin përsëri me skuadra më të mira të superiores, duke mbajtur vendin e tretë me 34 pikë, një më shumë se Tirana, vendi të katërt, ndërkohë që pas barazimit po 1-1 të dy kryesuesve Partizani e Gnatia, Rogozhinasit kryesojnë rënditjen me 47 pikë të shkëputur me plot 10 pikë nga të kuqt.